Mirëmbrëma të dashur bashkatdhetarët e mi kudo që ndodheni në botë. Shqiptarët e mi në Amerikë, në të gjithë globin. E di që prisni një ditë të bardhë për Shqipërinë. Të dashur shqiptarë, u paralajmërova një javë rresht që do bënim një demonstratë, jo demonstratë, po një për të ndezur qirinjtë. Për të ndezur qirinjtë të dashur shqiptarë më tre pallatet që kanë vrarë shqiptarët për 82 vjet. 46 vjet duke pushkatuar patriotët, fëmijët e tyre të burgosur, nipat, pleq dhe plaka nëpër kampet e internimit. Të dashur shqiptarë, do të mbahet mend në histori. 90% nuk dihen ku janë eshtrat e tyre. Eshtrat e tyre nuk gjejnë rahat për arsye nuk është demokracia në Shqipëri. Serbi ka urdhëruar gjithmonë. Të ligat i kemi nga Serbi 80 e ca vjet. Të gjitha nga Serbi kanë ardhur udhëheqësit të quajtur udhëheqësit e Shqipërisë. Që ne Hoxha, pothuaj që ne Breti, Hoxha, edhe 35 vjet me spiunët, me agjentët, me shqipfolësit të dy partive, u kam thënë me kohë të dashur shqiptarë që të dyja partitë janë bashkë. Nuk besonin përpara, e keni parë vetë që tani janë bashkë. Që u vodhën, u vranë, i quajtën pronarët, ish pronarët, nuk u ka dhënë asgjë, u tallën me të burgosurit politikë, nuk u dhanë paratë, vetëm ata që ishin ordinerë, u dhanë paratë, e kam fjalën, ata të byrosë politike që ishin në burg, kanë marrë paratë. Të dashur shqiptarë, unë sot, më datën 28 në mëngjes, do ngri një flamur. Aty, ku ishin vrarë 4 veta më 21 janar. Aty në atë vend, që shqiptarët janë vrarë me mijëra, po që të vriten në një të quajtur demokraci, kërciste mitralozi nga taraca e nga dritaret, dhe nga dritarja e kryeministrit. Pra ky ishte qëllimi që ne do bënim paqësor. I bëmë letrat sipas rregullave që kanë këta horrat. E dërguam në bashki, e dërguam në polici, i muar, na erdhi lajmi nga dashamirësit, që mos dilni sepse është kurdisur diçka. Ne vajtëm, sepse vajtëm në tokën tonë të dashur shqiptarë, sepse vajtëm të ndiznim një qiri aty ku janë vrarë me mijëra e me mijëra njerëz, si në malësi, si në jug dhe në veri, si në perëndim e në lindje. Nuk ka ngelur shtëpi të dashur shqiptarë, pa burg, pa qenë një burg një person, pa qenë një shtëpi të pa vrarë, të vrarë. U nisëm drejt Skënderbeut. Cila ishte arsyeja që të ndiznim një qiri në Skënderbeu, atë na kanë lënë herë herë e mbulojnë me çarçaf kur vjen një turk apo kur vjen një që s'e do. Ja pra ça qeveritarë keni patur. Ndezëm një qiri, po para kur vajtëm na e ndaluan makinën. A e shihni të dashur bashkatdhetarë shqiptarë, kemi me qindra foto duke ndezur qirinj të dashur shqiptarë. A e shikoni vëllezër, qiririn e ndezur, s'është bërë ndonjëherë në tokën e Shqipërisë paqësor. Njerëzit ishin me lot në sy, kujtonin prindrit e tyre, gjyshrit e tyre të pushkatuar për 82 vjet. Sidomos këto 35 vjet, të vrarë, të shitur pronat e tyre, të lënë 97% pa bukë. Pse e them pa bukë të dashur shqiptarë? Të lënë pensionistin 97% në të gjithë politikat kanë qenë nëpër kooperativat dhe nëpër fermat dhe marrin 80 dollarë. Kurse rrugaçët mi, mizat e kalit, që janë bisht të kalit, marrin nga 6.000 dollarë të quajtur deputet. Rrugaçëria, të paaftit që ka patur historia e Shqipërisë. Për këtë arsye vajtëm që t'i kujtonim njerëzit që nuk dihen ku janë eshtrat. U ndaluam. U ndaluam për herë të parë të dashur shqiptarë, po e them me plot gojë, unë jam me dokumenta kryetar i Partisë të Shpresës Demokrate e kemi bërë me ligj. Me të vulosur në gjyq me gjyqtare. Kurse dy partitë janë pa ligj, pa rregulla, vetëm vjedhën kanë 35 vjet, s'paguajnë as drita, as taksë, as qira. Ne kemi një periudhë të shkurtë të dashur shqiptarë, kemi paguar dhe taksë. Na ka erdhë taksi e kemi paguar. Pra i bëmë letrat dhe kishim të drejtë të bënim demonstratë. A i keni parë demonstrata? Me fishek zjarr, me armë, para edhe mbrapa kryeministrisë. Policia nuk bënte shama. Ua dha lejë. Kurse ne kishim dhe ndaluan lejë. Ah, mo mizat e kalit. Tamam ratë në grackë. Ratë në grackë, sepse ky Pilinçi që po u flet juve, nuk është vetëm kryetari i partisë të shpresës të kombit, por është një misioner prej 50 e ca vjet. Kam dhënë gjak për kombin amerikan. Jam plagosur 4 herë. Kam dhënë gjak për kombin amerikan, kam dhe dhe para për tokën e bekuar të Amerikës. Gjashtë gjyshrit e mi, stërgjyshit e mi, 300 vjet përpara, kanë shkuar në Amerikë, katër dhe ngel në Amerikë. Dy gjyshrit e mi u kthyen, kanë mbaruar universitetin në New York, u kthyen dhe gjyshi im ka mbaruar shkollën në Amerikë, New York, dhe shokun e tij, që kishte në klasë me një bankë, baba i tij ishte presidenti i Amerikës. Vizitovi për të sjellë ambasadën e parë në tokën e Shqipërisë. Mbasi gjyshi im u kthe nga universiteti, mbas një viti iu drejtua përsëri Amerikës, se ishte në shtetas amerikan. Vajti, prap vizitovi dhe e bëri të mundur që të vinte ambasada amerikane për herë të parë me 22. Erdhi. Ai plan është bërë që herë dashur shqiptar për ta bërë Shqipërinë me kufi natyror. Ajo do një histori të gjatë, natë dimri e natë behari. Por të dalëm dhe demonstrata. E paparë në Tiranë, me kokë ulur, duke qarë me lot të gjithë, erdhë, shiu binte, për të pastruar pisllëqet e këtyre që kanë vrarë. Janë, janë fëmijët e tyre. Por, një me gradë me dy ylle, dosti, mund na nxirri të lutem shumë, kjo fytyrë të dashur shqiptarë. Edi Rama, më dëgjo me kujdes se do të paguash dëmin ti. Berisha, se jeni të dy bashkë, të dy e pregatitët. Dërguat këtë me dy grada. A e shini me telefon? Ky dha urdhër. Mbasi unë u largova për arsye pse u largova. U thashë megafon që po largohem të dal në televizor t'i them publikut për arsye të dashur shqiptarë, kishin futur dy në burg që kishin erdhur të ngrinin katër tendra para ministrisë. Kryeministrisë. Nuk i lanë. E kishin futur dy persona, dy fukarenj, dy punëtorë që nuk i njihnim, po vinin tendrat i futën në burg. Dhe u thashë do vi përsëri. Mbasi të mbaroj intervistën, se do rrim gjithë natën. Ky fytyrë që do të laj shumë shpejt, po unë po të drejtohem drejt në kamerë. Edi Rama, nëse ti nuk ke lajmëruar, urgjent duhet të arrestosh tre veta. Ka mundësi Elton Alushaj? Ky të dashur shqiptarë që e shini në foto, ky është mbreti i Tiranës. Mbreti i dallavereve të Tiranës. Ky fytyrë që e ka kokën si qen stani nga vjedhjet. Besniku i Edi Ramës. Drejtori i drejtorive të Tiranës. S'kishim dëgjuar ndonjëherë. Çdo rajon ka drejtor e vet. Ky është drejtori i drejtorive. Para ca kohë ky fytyrë i rrëzovi njerëzit kishin nxjerrur tavolinat për të bërë një para për të ushqyer familjen në Tiranë, i rrëzovi. Ka rrëzuar pallatet shtëpitë e fukarenjve në rrugën e Lanës, që kanë ardhur për një ditë të bardhë. Kanë zbritur nga Malësia, nga jugu e nga veriu, sepse Tirana 10% është. 90% kanë erdhur nga të gjithë Shqipëria. Kanë të drejtë të vijnë ku të duan. Kam dëgjuar që dashka dhe pashaportzim, turpi i botës. Në këtë demokraci. Shqiptari ka të drejtë të lëvizi ku të dojë. Siç është në Amerikë demokraci, nga New Yorku shkon në Kaliforni të nesërmen. As polici s'pyet, s'ka, asnjë zyrë. Vete ble shtëpi, vete me qira. Kurse këtu, u thonë shqiptarëve patriotëve, djemve të patriotëve, niprave, u thonë ça qenë, këta këlyshë, tallen me shqiptarë. Edi Rama, nëse ti nuk e heq këtë brenda 24 orëve, ti ke punë me mua. Të kam mbrojtur vërtet, nuk kam desh të vije në Amerikë se je dënuar 7 vjet, doja që ti të ishe këtu, Më 28 ne kishim vendosur të ngrinim flamurin e Ismail Qemalit në Tiranë, të kryqëzuar me flamurin amerikan. E njëherë po të them Edi, ajo fytyrë që doli më para do të nxjerr prap, po ky fytyrë, ky Alushaj, ky e bëri tërë këtë, ai me dy gradë, me dy yje, ky e lajmëronte. Kanë filluar tashi t'ia lënë fajin njëri tjetrit. Ka mundësi ta nxjerrësh dhe drejtor e policisë Proda. Drejtor, të kam thënë një mijë herë je djalë i ri. Ke qenë polic drejtor në Elbasan. Kombi jonë ka nevojë për djem të rinj si ty. Të kam thënë largohu nga Edi Rama. Sepse Edi Rama, kur thith në hundë atë pluhurin e bardhë, lajmëron prishe këtë. Ju e keni prishur. Nuk jam i sigurt. Se unë nuk flas kot. Nëse ti ke dhënë urdhër Alushaj, ti do mbash përgjegjësi. Atëherë, Edi Rama. Drejtore e policisë të Shqipërisë, Prodin, Iliri, dhe Elton Alushaj. Ma nxirrni atë policin që i hoqi zvarrë njerëzit. E nëse ti nuk e heq këto urgjent, jo për të hequr e për të shkuar në shtëpi, po të shkojë drejt burgut. Ky. Ministrat, po e them publikut, qeveria teknike është krijuar dashur shqiptarë dhe do shkojë në zyrat shumë shpejt. Me dashje apo pa dashje? Por këtë zotnin do ta drejtosh drejt burgut. Ka hequr zvarrë ministrat. I dinte dhe me emra. Ka hequr zvarrë tre bodyguardët e mi. Sidomos një zonjë e ka hequr zvarrë, i kanë hypur 4-5 polica mbi trupin e saj. Sikur ajo ishte serb, si ky serbi që kam para syve, me këtë unazën e madhe të floririt, që ka marrë gjakun e shqiptarëve. Flet me telefon serbi. Dhe e pashë në fytyrë, ishte fytyrë serb. I shikonte njerëzit me sy të çapluar, sikur i kishte armik. Ti je armiku i kombit shqiptar. Ti nuk ke të vesh këtë kapelë. Ti do jesh në burg e në një burg të përjetshëm. Ta gëzosh pensionin në burg. Nuk jam i sigurt, por nesër marr të dhënat, çfarë pune ke bërë në kohën e Ramizit. Nuk besoj të jesh nga ajo familje Dosti, i njoh fare mirë, kam patur një internim dhe babën e tyre, por nuk besoj të jesh nga ata. Hasan Dosti, një nga më intelektualët që ka patur Shqipëria. Ai ka dalë me Mitat Frashërin në një varkë. Nuk besoj të jesh nga familje. Ata kanë qenë në internim, po edhe ata kanë një histori. E njëherë, Edi Rama, nëse ti nuk i, i heq nga puna Altonin, e Ilton Alushajn, dhe fytyrën e këtij, në qoftë se ti Ilir Proda, nuk ke patur dijeni, ti duhet t'i pushosh para se të thotë Edi Rama. Edi Rama e sot që ishte në Vlorë, ishte 90% i drogosur. Ishte me kokë ulur, jo pse për flamurin, sepse e di fare mirë ça do t'i ngjajë. E di fare mirë se ku do vejë. Po të vinte nëpër urat e Parizit, do të ishte i lumtur. Por dosja që mbrëmë Edi Rama të peshon sa nuk e mban dot një vagon treni. Atë që ke bërë ti. Mbrëmë, që nuk lejove të ngrenë flamurin, edhe në kohën kur greku ka hyrë, Alibeu ngriti flamur në mes të grekëve. Po që në tokën time, e stërgjyshve të mi, e po ta zesh anës e anës, jo larg pe aty, afër ambasadës, është toka e Pilinçave. Në tokën time, në tokën e stërgjyshve të mi që kanë luftuar, përveç babës tim nga Burreli, vdiq në Amerikë, mas 4 vjet që vajta, kurse gjyshërit e mi të gjithë kanë vdekur nga plumbi. Asnjë s'ka vdek nga sëmundja. Edhe gjyshit tim i fundit, në moshën 90 vjeç, e vranë. Iku nga plumi, po e hoqën dhe zvarrë. Edhe koskat nuk i di ku i ka. Unë po flas seriozisht para shqiptarëve të mi. Më falni shqiptarë, intervistën që bëra mbrëm, më kanë dërguar mbi 2-300 veta dhe janë gati dhe më thonë Pilinçi, o të çlirojmë Shqipërinë, o sot, o kurrë. Përgjigja ime ka qenë të dashur shqiptarë, jo me zjarr, me qiri në dorë. Për arsye të dashur bashkatdhetarë shqiptarë të dhënat që i mora, mbas orës 11 e gjysë, ishim pregatitur që të bënim një sherr. Ishim pregatitur çdo rrugë nëpër qytetet e Tiranës që të thyenin xhamet e Tiranës që të bënin një 97 tjetër. Por jo. Në asnjë mënyrë, Alushaj, edhe Tirana të ishte djegur, nuk ke ku vete, për atë që e bëre mbrëm. Për atë që hoqe zvarrë ministrat, që kanë erdhur nga Italia, nga Franca, nga Kosova, për ta bërë Shqipërinë me demokraci reale. Dhe mbas 2-3 muaj me qeveri teknike, me president dhe me një anë telefoni bashkimin e Shqipërisë me kufi natyror. Por, edhe një herë po i them ta dëgjojnë shqiptarët, Edi, Sali, i lajmëruat njerëzit. Mendonit se nuk kini fuqi t'i thërrisni për demonstratë për zjarr. Ti Berisha nuk ke fuqi. E panë vetë shqiptarët. Se nëse ne e bënim para 3 vjetëve, kishim të drejtë ta bënim para 3 vjetë Shqipërinë, pothuaj 2 vjet e 6 muaj, që ishte mbaruar kontrata, shqiptarët do më thoshin, më shikoni në sytë, o Sali o Flori, o Edi, o pasqyra e Shqipërisë socialiste. Na ke bërë çdo gjë të mirë, këlyshët e këlyshve të komunistëve. Mundohen të bëjnë demonstratë, po jo. Nuk u ven asnjeri. Edhe ata që vejnë të dashur shqiptarë, i paguajnë nga 500 euro, që vejnë nga 100 veta. Shumë, shumë, 150. Se kanë para, po ku do t'i shpjenë? Unë u kam thënë të dashur shqiptarë, parat do vinë dhe ju. Të nderuar shqiptarë, mos u tronditni. Unë përsëri, nesër, do lajmëroj përsëri për paqësi, për të vënë qirinjtë, dhe po të duan, le ta ndalojnë. Ata patën një fat të dashur shqiptarë, kur unë hypa në makinë, dhe unë thashë shqiptarëve në megafon, që do kthehem urgjent të bëj një, një intervistë. Shefi i policisë që ishte aty, harrova emrin e tij, me tre yje, ishte zotni burrë. Ishte zotni, kurse ky këlyshi që kam karshi, ky vetëm telefon. Dhe ky urdhovi, po ky paska fat të dashur shqiptarë, siç më thonë bodyguardët dhe shqiptarët që ky paska ardhë në makina ime dhe është fshtetur në makinë time. Të lumtë o Dosi, të lumtë. Ke patur fat, se makina ime dashur shqiptarë nuk duket. është shumë e rëndë. Ka çdo gjë në makinë time. Ai pati fat, se fytyra e tij aty do kishte ngelur. Ai pati fat që ka prekur makinën time, që s'e prek edhe zoti, jo plira. Ai pati fat. Që unë nuk e pashë atë vajzën duke hequr zvarrë, që ka bërë, ja ka thyer dorën. Edi Rama i ka plagosur, i kanë hequr zvarrë, i kanë goditur me urdhrin e këtij. Po ky telefon e shini me urdhrin e Elton Alushaj. Alusha, do kesh fat të jesh në burg. Atë që bere mbrëm ti me patriotët, atë që bere mbrëm ti me kryeministrin e qeverisë teknike, që nesër do jem në zyra, shumë shpejt, ke bërë një gabim të madh. Nëse ti e kishe marrë urdhrin nga Edi Rama, duhet mos ta zbatonje. Ashtu siç i kam thënë Ilirit, Proda, që mos zbato urdhrat e Edi Ramës, se Edi Rama ka 6 muaj, nuk është kryeministër. Nuk gjen vrimë ku të vejë. Edhe në Itali, kryeministres i tha, më garanto të vij. Po jo vetëm kryeministre italiane. E në Izrael desh të vinte. E në Francë. Edhe shoku i tij që është president, që ka ndenjë me atë së bashku dikur, nuk e mban dot me njeri. Ua kam thënë të dashur shqiptarë, ne kemi mashën e gjatë, ne kemi telefon, ne kemi çelës, edhe hapur po ua them shqiptarëve, o shqiptarë, do të bëj Shqipërinë lule. Je kam erdhu për ju, do sakrifoj dhe këtë radhë. Unë kam vdekur 4 herë, po Zoti më ka shpëtuar për ju. Dhe unë kam familje, kam fëmijë, kam vëllezër, i kam të gjithë në gjendje, që ai që është familje, zhvishe sa të duash, përsëri shkon në këmbë. Kurse fytyrat e këtyre janë mësuar të jenë rrugëve, dhe sot ua zënë sytë nga vjedhja që u kanë bërë ju shqiptarë. Mos u demoralizoni shqiptarë. Ejani sa më parë kur t'u lajmëroj. Brenda javës, të jenë me miliona njerëz. Dhe këta do të jenë në burg. Dhe u them përsëri. Kur i pashë ata policat karshi meje djem të ri. A di që ishin vëllezër me lot në sy. Jam aq në gjendje, kam bërë shkollë, që po ta shoh tjetrin në sy, e kuptoj dhe trupin e tij. E lexoj. Po ku ulur. E di ça mendonin dashur shqiptarë, o Zot, ky pilinç që thotë, do na japi apartament që të martohemi, do vi kjo ditë? Kurse ky këlyshi, na mëshigonte neve sikur të na hante. Po pati fat që s'më erdhi afër. Pati shumë fat. E pati fat se unë ika hyra në makinë. Të dashur ministra. Dhe bodyguardët e mi që s'i prek dot me njeri kurrë më. Nuk u kam tradhtuar. Unë e thashë në megafon që do ik, do bëj intervistë urgjent. Për ta dëgjuar shqiptarët. Dhe u thashë do kthehem përsëri. Ata sa ika unë, kanë bërë këto gjëra. Por aman, e bën këtë gjë, që sa më parë do arrestohet Edi Rama, sa më parë do arrestohet Berisha, pa të tjerë legenët e tjerë, mizat e vogla, që janë dën kalin, që s'afrohen dot, se këta janë mizat e kalit, që rrinë dën bisht. Nuk do jenë më. Kurse policat e rinj, ju do t'jeni dashur shqiptarë. Ju do keni rrogën të paktën, siç kam thënë, 1200 dolarë. Ju do kini veshje të dashur shqiptarë, që si e ka veshjen ai. Kurse ju të dashur polica që u pashë atje, u shikonja në këmbët, asnjë nuk i kishte këpucët të njëllojta. Po kjo është policia. U lenë qëllimisht dashur shqiptarë. Që du ju ta humbiste mendjen. Polici punon 8 orë. Nëse punon e 3 orë më tepër, e ka dopjo. Kurse ju, dashur policë, nuk u kanë dhenë, siç pa kushtetutës të këtyre plirave, çdo vit u dhenkan ekstra një rrogë, një rrogë 600 dollarë. Edhe atë ua kanë mbajtur. Që në kohën që ka hyrë Edi Rama 13 vjet. Këto të dhëna kam. Të dashur shqiptarët e mi kudo që jini. Po ua them me dorë në zemër. Do të jini në Shqipëri. Fëmijët tuaj do të vinë në Shqipëri. Qeverinë do të bëjmë shumë shpejt. Do të bëjmë ne. Do të bëjmë me ju. Do të bëjmë me ju. Me fëmijët e patriotëve që u kanë vrarë gjyshin e stërgjyshin. Këta rrugaçë. Që u kanë vjedhur ju. Që u kanë trembur të dashur bashkatdhetarë. O Tirancë, po e them Tirancë, jo vetëm 10%, po të gjithë, edhe 90% që kanë erdhur nga jugu, nga veriu, nga perëndimi. Ejani me ne. Mos kini frikë prej këtyre. Këta e bënë këtë provë, por e bënë në gojë të luanit. E bënë. Unë e di që do të bënin. I mora të dhënat para se të dilsha nga zyra. Pastaj vajta pak më vonë, sepse kishte telefone nga policia. Ne i kemi njerëzit tonë. U kam thënë, janë në polici, janë në ministri, janë në kryeministri, janë në parlament, kudo. Në çdo qytet. Më lajmëruan që planin e kanë bërë do dështoni. Por, u vajta qëllimisht. U vonova pak, se telefonin nuk pushonin në zyrën time, që e dinin mirë, e dinin se Elton Alushaj e kishte pregatitur. Por, nuk jam i sigurt 100% me Ilirin. Nëse ti Ilir, po drejtoj gishtin ty, nëse ti e ke e bërë, do mbash përgjegjësi penale. Dhe, për, dhe përgjegjësi nga populli. Populli do bëjë gjyq popullor. Se ka vojtur populli. E keni vrarë popullin. Edhe ti vetë që je polic, nuk e ke patur jetën e mirë, se gjithmonë të kanë urdhëruar. Gjithmonë të kanë shtyrë. Po të thashë para 5-6 muajve, të kam përsëritur shumë herë në telefon, në televizor. Ilir, po të them se je djalë i ri, Ilir, mos i dëgjo këta. Mos e dëgjo as Berishën, as Edi Ramën, që ata janë të dy bashkë. Ata e bënë 21 janarin. As ju bu vonë. Do të shihni gjyqin, do habiteni dhe ju të dashur shqiptarë, sa do hynë brenda. Sa do hynë brenda për piramida, për naftën që ia dhanë serbëve, ushqim, për avionet dhe për tanket. Në 97-ën që vranë shqiptarët, atë kërkojnë, po jo, edhe një shkrepse nuk ndezën dot, sepse ne jemi në shikim. Njerëzit e mi që s'janë këtu, janë jashtë vendit, më lajmëruan. Jemi gati Pilin që të bëjmë atë? Jo. Jo. Se është toka ime. Janë shqiptarët e mi. Janë vëllezërit e mi. Është vendi im i stërgjyshve i stërgjyshve të mi. Siç e thashë më parë, ndofta e shumë familje e kanë të njëjtin, si mua. Asnjë stërgjysh tim, asnjë nga familja ime, nuk ka vdek përveç babait. Ishte nga Burreli në Amerikë, 4 vjet s'i mbushi i madh. Ishte turbokolos. Ishte mbaruar fare nëpër burgjet e Shqipërisë. Vdiq në Amerikë. Nëna ime, 104 vjet para se vdiste, më dha dorën, dashur shqiptarë. Në minutën që do vdiste. Djalë, shko në Shqipëri. Bëje Shqipërinë. Amanetin e të parëve. Më falni. Amanetin e stërgjyshve. Amanetin e kampeve të internimit. Të burgosurve. Shpëtoi atë popull. Me sa di biri im, nuk i ke gëzuar fëmijët e tu, s'i ke martuar, i kemi martuar ne, ti më shumë në avion se në tokë. Vazhdo djali im në sekondën e fundit. Pra, unë kam amanetin. Jo vetëm të nënës, kam amanetet e kampeve të internimit. Kam amanetet e Shtyllasit të Gjazës. Kam qenë savër. Kam amanetet që na ipnin një supë të përzier. Kam amanetet e intelektualëve që vdiqën në Amerikë dhe s'panë një ditë të bardhë, s'i gëzuan fëmijët që i kishin lindur. Amanetin e profesor Isuf Luzit, amanetin e dostit Hasan Dostit, amanetin Ali Beut Kërsyrës që vdiq plasi nga inati në Itali. Plasi një patriot që të gjithë parat e tij i vuri në shërbim të kombit. Ai e ngriti flamur në mes të grekëve. Kurse këta mizat e kalit nuk na lanë të ngrinim flamurin sot në mëngjes që do vinin me mijëra nga qyteti i Tiranës. Ishin porositur shumë autobusë të vinin, se s'kanë bukë të hanë, që do vinin kur ngrishe flamurin nga çdo qytet. Do vinin autobusë, do vinin njerëz. Ta shijonin atë ditë. Ismaili e ngriti flamurin në Vlorë, bëri qeverinë. Po jo, nuk e gëzuan shqiptarët. Pra, do ngrihet flamuri aty ku janë vrarë njerëz. Do ngrihet flamuri i dashur shqiptar, do ngrihet në mëngjes e do ulet në darkë, kurse këta kodosha i lenë flamurët grisen copa copa s'i preken, se nuk e duan, se janë sërbë, edhe aty ku ishim në demonstratë, disa civila që shikonin, i kemi gjithë fotot, një nga një, do t'i seleksionojmë. Dhe kudo që do vejnë, ne do t'i gjejmë. Do të paguajnë. Ata civila, që ishin futur midis nesh, që nga Skënderbeu dhe deri aty në e mallkuara e quajtur parlament, po është kuvend, e shkrujtur kuvend akoma. S'e keni parë ju shqiptarë. Siç ishte në kohën e komunizmit, kuvendi popullor, kuvendi popullor. Vëllezërit e mi, shqiptarët e mi, kudo që jeni në botë, në botë, prisni që të vini, e di që jasteku juaj është me lot. Po i nënës tuaj ndonjë që ka ngelur, se ka vdekur plaka, pa ujë, pa bukë, pa ilaç, pa pension. Sepse këta, ma nxjerr prapa të Alushaj, sepse dosti, apo ky Alusha duket e në fytyrë, duket e në fytyrë, e i paska vënë një gradë gjeneral më duket. Ai s'është për gjeneral. Ai duket është i mirë për çoban, majë malit, dhe besoj se kur të kthehet në darkë, nuk i sjell dot as dhentë, as dhitë, se ai di ai. Po i ka vënë gjenerala. E mor Alusha. E bëre punën serbit. I hoqe zvarrë, hoqe gazetare, ia ke thyer krahun. Gazetaret nuk preken, barigarët e mi nuk preken, ministrat, preken ministrat, i ke rrëzuar për tokë. Unë të thashë në Topaland, nëse je burrë, nëse je Alushi që ke dhënë urdhër, hajde pra. Eja. Eja edhe i rrëzoje njerëzit ti. Unë po them, pate fat o Alush, se unë ika me makinë. A e di mor Alush, që ai polici paska qenë në makina. Dhe do të shikoj makinën, mos e ka gërvishur nga mbrapa me ato kyçat që ka me vete. Do të shikojmë sot. Se ka paska qenë mbrapa në makinën time. Po pate fat, more fytyrë. Se unë as të dëgjova, as të pashë. Paske fat, se unë do vinje prapë. Kur e mora vesh, që i kishin arrestuar. Dola në intervistë dashur shqiptarë dhe u thashë shqiptarëve që i kanë arrestuar. Dhe shqiptarët si këtë radhë nuk më ka shkruar ndonjëherë kurrë. Janë shumë të mërzitur. Janë shumë thonë të vijmë sa më parë, t'i përvëlojmë. Jo. Është më mirë dashur shqiptarë t'i shihni aty në gjyq. Ç'u kanë bërë ju në mënyrë paqe? T'u japëm bukë të hanë, t'i ushqejmë, as i prekëm me dorë, dhe më në fund, dihet se ç'u janë. Të vjen në burg. Të shikojnë njëri tjetrin. Dashur shqiptarë, kam shumë gjëra për të thënë, po që të goditen një herë përsërit këto fytyra, e kanë thyer krahun gazetares, një gazetare e lindur në kampin e internimit, gjyshin e saj e ka të vrarë, e lindur nëpër kampe, nëna e saj punonte zbathur, me duar hidhte llut, atë llucën e kanaleve, t'ia thyejnë krahët gazetares që s'bëri asgjë, kjo është e paparë. Sidomos bodyguardët e mi, sidomos një vajzë. I kishin hypur 4-5 veta mbrapa, sikur ajo ishte sërbe. Po ju jeni sërbë. Këta janë sërbë dashur shqiptarë. Këto fytyra do t'i shihni në gjyq. Këto fytyra do t'i shihni. Ai shko telefon. E ka telefon nga më të shtrenjtit. Nga vjedhjet që ka bërë. Nga policia që i dërgon nëpër rrugët kryesore. Që i ndalon. Ke, shpe, ke shpejtësi, i thot. Pa patur. Edhe edhe. 20 dolar. Nga këto që mbledhin miliona e miliona dolar në ditë. Ka janë ato fytyra. U erdhi fundi dashur shqiptarë. Rroftë Shqipëria e jonë me dy flamurë. Shqipërinë, prisni të dashur, nesër do t'u jap lajmin se cilën ditë do bëjmë demonstratë. Këto fytyra të treja jam i bindur se do hiqen nga forca. Nëse Edi Rama nuk i heq, Edi po ta them hapur. Gjyqi do të bëhet në Skënderbeu. S'ke ku vete më. S'ke fare ku vete. E di vetë që ke një javë që ti je rrethuar. Ku hyn, ku del? Edhe mbrëmë kishe lënë makina kot atje gjoja je brenda. E pra, edhe sot, ata që ishin të arrestuar me atë leshin e Korçës, Petro Leshja si e ka emrin ai, Leshaj. Të tërë ju do hyni në burg, keni vjedhur që është kryetari i kuvendit, o është do heqja i shkreti. Aty, si që ishët, e ata që ishin nga Kosova, do jenë në burg. Ishët kokulur aty, se duke menduar që do jini brenda, që kini bërë këtij populli. Vëllezër erdhi fundi, erdhi dita e juaj, erdhi dita e juaj të shihni fëmijët. Polica, erdhi dita juaj, rinia që s'janë në polici, erdhi dita juaj të martoheni, se këta nuk duan që të martohen një femër me një mashkull. Këta duan martohen burrë me do, me burrë që të zhdukin racën tonë, po jo, jemi gjallë. Këta këlyshë, jemi gjallë, do kini hyrje pa para, ju shpresa e kombit. Ejani sa më parë të regjistoheni në zyra e kombit. Jo për vota, s'kemi nevojë për vota. Kemi nevojë për ju, ambasadorë. Kemi nevojë për ju në tre drejtoritë të policisë, të FBI-së shqiptare, të inteligjencës shqiptare, të kryqëzuar me flamurin amerikan. Ejani se duhen me mijëra e me qindra të mbrojmë kombin tonë, të dalëm përsëri se Shqipëria ka krijuar botën. Të dalëm përsëri, u pata sot të dashur shqiptarë, nga Zvicra, a nga Holanda, nuk e mbaj mend mirë, mbi 67 vjet, 70 vjet. Ka ardhë 4 herë. Emigrant, jashtë shtetit kosovar, që do Shqipërinë, hyp avionit dhe vjen. Dhe kur unë pyeta që thashë një shqiptar dim që ai u hodh menjëherë. Më shikoni mua, tha, unë di katër gjuhë. Në moshën 60 e ca vjet, 70 vjet. Ja pra cilët jemi ne shqiptarë. Kurse një francez, një anglez, lere janë plira serbët, nuk din gjuhën e tyre. Nuk e din. Nuk din asnjë gjuhë, sepse janë llumi. Shqipëria është raca e pastër. Për ne, na ka ngel vetëm Skënderbeu, por rrugët e Tiranës do mbushen me patriotët që kanë vrarë këta. Natën e mirë, dashur shqiptarë, nesër po e përsëris edhe njëherë, do t'u them cilën ditë do bëjmë, javën tjetër. E njëherë fjalën e fundit, Edi më dëgjo me vëmendje, Sali më dëgjo me vëmendje, largoni sa më parë këta, përndryshe dhe ju do jepni hesap ju të dy. Përndryshe do të detyrohem që të hyni në burg që të dy. Më dëgjove Sali, më njeh mirë. Më dëgjove Edi, më njeh shumë mirë. Natë e mirë dashur shqiptarë. Mirupafshim nesër në orën 6, sepse këta marauzhgat nuk lanë rahat derisa i nxuan fotot e këtyre. E njëherë natë e mirë, gjumë e ëmbël, në Amerikë, drekë të mirë të kini, do vini shumë shpejt tu, Kanadaja, Australia, do vini shumë shpejt. Natë e mirë.